ndërmjet pejsazheve të bukura të Kosovës, aty ku malet përbëjnë një habitat të mrekullueshëm për kafshët dhe shpezet. Për shkak të pranisë së madhe të shpezve, edhe një korridori i që përdoret kryesisht për shpend shtektor, pra është një korridor i shtektimit. Këtu dhe shumicën e shpendve shtektor i takoj pikërisht në këtë vend. Ne shkuam të filmojmë disa nga specit të cilat i gjejmë këtu gjatë tërvitit dhe nuk shtektojnë për vendet e ngrota. Mirë po, në ditet e dimrit kemi edhe disa nga ato që ishin këthyër më heret nga shtektimi dhe i kishte befasuar bora dhe të reshurat e pako. Gjithë këto speci janë një pasuri e jona, të cilat edhe duhet t'i ruajmë sepse përbëjnë një biodiversitet shumë të rëndësishëm, nga të cilat edhe marrim informacionet të nevojshme për zbulime të reja për faunën tonë. Kafshët dimëruese në Kosovë janë të shumta, por ne do t'i veçojmë disa prej tyre duke ju lënë juve t'i shihni deri në detajet më të theksuara. Se që në thoshte, mirë mëngjesi Kukuvajka, emri shkencori i të cilës është Athene Noctua, e cila është nga ato shpend që nuk shtekton, dhe e kemi këtu gjatë tërvitit, e cila shpesh shihet në muzk ose herët në mëngjes në për qati të shpijave, shtylla elektrike, duke vëzhguar për brejtës të vogël ose insekte të cilat i ka specialitet. Ja ku i kemi atje rosat e egra, të cilat duket se kanë një mbledhje dhe po ashtu nuk shtektojnë dhe folenizojnë tek ne në për perdh apo afër lumenjive dhe lëshojnë terin në 12 vez, e të cilat janë të rrezikuara më së shumti nga gjahtarët ilegal. Këto rosa, edhe nëse shtektojnë, atëherë shtektojnë diku afër dhe e bëjnë vetëm për shkak të kushteve apo ngricave të ujit. Në lumenjin tan gjithashtu e gjejmë edhe shapkën e ujit, emri shkencor i të cilës është Gallinago gallinago. Habitati i saj janë ujrat e cekta ose moçalët. Ushqehet kryesisht me krimba të cilat i gjen duke i gjurmuar me shqepin e saj të gjatë. Kërsnimet më të mëdha për to janë tharja e kënetave dhe gjuetia ilegale. Po ashtu, aty afër e kemi edhe puluizën, e cila folen e ndërton thuajse në mjedis të lumit dhe lëshon 5 deri në 11 vezë dhe për çudi inkubon deri në 3 herë në vit. Ushqehet me fara, kërminj, rrënj, llastar e insekte. Gardelinat. Ky zog që është nga më të preferuarit për të mbajtur në kafaze, sidomos në Shqipëri. Është aty me bukurinë e tij që reflekton në borën e stinës së dimrit, e cila ushqim kryesor i ka farat e bimeve të ndryshme, si në këtë rast që shihet duke nxjerr fara nga bimet gjembaçe. Folenizon në për pemë, lëshon 5 deri në 6 vezë dhe inkubon 2 herë në vit. Habitatet e tyre janë gardhat e pemëve dhe parqet në për zonat urbane. Dhe ja ku e kemi aty edhe thëllënzën e fushave, emri shkencor i të cilës është Perdix perdix, të cilat zakonisht i shohim të qëndrojnë në grupe dhe dinë të kamuflohen shumë mirë. Kërcnim kryesor i kanë gjahtarët, të cilat në disa vende të rajonit thuajse i kanë vrarë të gjitha. Dhe ne në Kosovë është një fat i madh që i kemi me numër të kënaqshëm. Ushqimi kryesor i tyre janë farat e ndryshme, ndërsa të vegjlit e tyre ushqehen edhe me insekte, dhe kjo folenizon në përperdha dhe përdalim nga shpendet tjerë
kjo mund të lëshoj deri në 20 vezë. Në kërkim të ushqimit, po e shohim se është edhe zvarritësi i zakonshëm, emri shkencor i të cilit është Sita europea, e cila kërkon fara për insekte, përfshirë këtu edhe lente. I zakonshëm është në përparqe dhe e gjejmë fare pran zonave urbane. Folenizon në përvrima pemësh dhe kërcënim kryesor i saj janë prerjet e pyjeve, sidomos ata drunjë të cilet janë me vrima dhe zgavra. Pa dyshim se atje shohim edhe cërlojnë pikalosh, Sturnus vulgaris, për të cilin shpend dëgjojmë histori se Kosova e ka emrin pikërisht nga ky zog, të cilet po ashtu qëndrojnë në tufa dhe nëse veç ndonjëherë shtektojnë, atëherë shtektojnë shumë afër, por në shumicën e rasteve i kemi këtu edhe gjatë dimrit. Habitati i tyre janë kullosat dhe zonat e ndryshme bujqësore, të cilat kërkojnë insekte dhe kërminj për të ushqyer, por në verë ushqehen edhe me qershi, rrush e manafera. Folet i bëjnë po ashtu në zgavra dhe vrima të mëdha nëpër qati shtëpish. Inkubojnë një herë deri në dy herë në vit dhe lëshojnë 4 deri në 7 vezë. Bishtatunësi i bardhë, Motacilla alba. Ka gjetur një insekt aty afër lumit të cilin po e han pa humbur shumë kohë duke u ushqyer kështu që të përballoj dimrin e ftohtë. Ndonsa aty shihet se nuk është shumë i mirëseardhur nga kushëriri i tij bishtatunësi i malit Motacilla cinerea, i cili sikur i thot largohu se ky nuk është territori yt. Habitati i tyre janë kryesisht moçalishtat dhe ligatinat. Ushqehen me insekte dhe parruazor të tjerë të vegjël. Lëshojnë 4 deri në 6 vezë dhe inkubojnë 2 herë në vit. Çukapiku i madh larosh. Çukapiku i madh larosh ka gjetë një shtyllë elektrike e cila është specialitet për sqepin e tij, dhe e godet me krejt forcën që ka, dhe kështu të krijoj vrimat të cilat i ka thuajse specialitet për çdo ditë. Ushqimin kryesor e ka insektet që i gjenë për lavra, por gjithashtu ushqehet edhe me fara dhe fruta. Folenizon në për lisat e vjetër dhe rëshon 4 deri në 6 vezë. Atje larkë na bie në sy edhe një mori e qapkave të hirta, Ardea cinerea. Është aty edhe një qapkë e bardhë, të cilën sikur e ruajnë ato e kanë futur në mes dhe të cilat i shoqëron një borë e dendur e cila bie pa ndërprerë. Por pam se atje më larkë njëra nga qapkat e hirta nuk ka qëndruar kot. Ajo pas ka kapur një mi të cilën nga dal e përgadit ta gëlltis. Por kemi edhe raste kur ato qëndrojnë me orë të tëra afër lumenjeve dhe ushqehen edhe me pesh, si në këtë rast. Kur jemi te grabitçarët, ne atje larg pam kafshën më të shpejt në planet, Krathadra, emri shkencor i të cilës është Falco Peregrin. Shpejtësia e të cilës arrin në sulm diku në 389 km në orë, dhe kjo zyrtarisht është kafsha më e shpejt në planet. Ushqimi kryesor i saj janë pëllumbat, edhe në rast të rrallë sulmon edhe cërlojnë pikalosh, të cilet i zë vrullshëm në fluturim, folenizon në të qara shkëmbinjësh apo në ndërtesat e larta, dhe lëshon 2 deri në 4 vezë. Dhe ja ku shohim atje edhe gjiraçinin e shkurtës, Accipiter nisus, e cila ka zën një zog që quhet gushkuqi, i cili është i kuq dhe e dallon fare let në dimër nga lart, sidomos në borë.
I shishëm për të vazhdon të ahoj dhe ndërko qon kokën lartë duke u siguruar se mos ka ndonjë rrezik aty afër. Shumë rrallë ndodhë që të sulmoj edhe grifshat. Folenizon në përpyje lëshon 4 deri në 5 vezë dhe ingubon një herë në vit. Por si të mos jetë aty edhe shqiponja minë ngrënse, Buteo Buteo, e cila tashmë është thuajse në çdo cep të Kosovës, dhe me një numër shumë të madh për dallim nga vitet e kaluara. Ajo shihet se ka zënë një brejtës e cila ka konsumuar në këto ditë të ftohta dimri. Folenizon në për lisa të gjatë dhe bën 2 deri në 4 vezë. Kërsenohet vetëm nga kurthet që i vendos faktori njeri për t'i zënë e pastaj balsamosur në mënyrë që t'i shesin për kërkesa nga pronarët e restoraneve të ndryshme. Por janë edhe disa shpend të tjerë të cilët i shohim këtu në dimër. Por duket se janë kthyer më herët se që duhet normalisht, sepse shtektimin e kanë larg në Afrikë apo Azi, e këtu kthehet krejt në fund të Marsit, si rasti i pupzës, emri shkencor i të cilës është Upupa Epops, e cila normalisht duhet të ishte kthyer pak më vonë, por kësaj radhe ajo qen ka kthyer dhe duket se ka zënë bora në befasi. Aty është edhe qeku Kokzi, i cili qëndron aty dhe shijon rreshtjet e borës, e i cili ndoshta nuk është shumë i përgatitur për të ftohtin e dimrit. Ose ndoshta Cini atje, Vanellus Vanellus, e cili është aty për të kërkuar pak ushqim për çlodhje nga shtektimi i largët, dhe duket se ka gjetë pak vend në kënet e ku sigurisht do filloj të mendoj për gjenerata të reja të cilat i qelin dikun aty afër. Por nga shtektimi në befasi na kishte ardhë edhe Shqepluga, e cila është ndalë për pak pushim dhe të vazhdoj tutje sidomos në lagunën e Divjakës apo atë të Nartës. Shohim se në fluturim i pam edhe rosat me 4 sy, gjirim ky realizuar për herë të parë në Kosovë, i këtyre krijesave të mrekullueshme të cilat kanë një pamje të veçantë dhe shumë të bukur. Kur jemi te kafshët e egra, në kamerat ton i pam edhe derat e egër, të cilët po ashtu udhtojnë nëpër tufa, dhe një familje e tyre mund të shkojë edhe deri në 20 anëtar. Ushqehen edhe me ngordhësira, sidomos gjatë dimrit të ftohtë. Ndryshe në verë, ushqehen kryesisht me misër apo edhe bim e pem që gjejnë nëpër livadhe e kullota. Ndërkohë që shohim edhe krijesën më të bukur tek ne, drerin që për fat të keq i kërcënuar gjithmonë nga gjahtarët ilegal, e që janë fare pak në numër, edhe kërcënohen seriozisht edhe nga gjuetia ilegale, por kërcënohet seriozisht edhe nga prerja masovike e pyjeve, dhe nga mungesa e habitatit ato ikin për në vende tjera. Atje pam se është edhe dhelpra e kuqe, që kishte rënë në kamerat tona, por s'kishte se si të mungonte edhe lepri i egër, i cili është aty në kërkim të ushqimit në dimrat e ftoht e të mbushur plot befasira për të. Ndërkohë shohim se vjedula, që sa po doli nga vrima e saj, me njëherë do të filloj mbrëmjen në kërkim të gjahut të saj. Ajo pa dyshim se do përshkruaj një rrugë të gjatë deri në gjetjen e ushqimit, por asesi të kthehet në vrimin e saj e pangopur, dhe në disa raste sjell edhe ushqimin e vete për këlyshët e saj. Krejt në fund e mbyllim me Kingun, emri shkencor i të cilit është Alkedo Athis, dhe e pam fare pran lumit, dhe jo rastësisht e quajnë Kingfisher Bird.